Për fat të keq jemi ende sot në gjendje të njëjtë sikurse dje, me protesta të cilat i kuptoj plotësisht, po ju kërkoj falje qytetarëve që faktikisht është ardhë deri, kjo, deri te kjo pozitë, përkundër faktit që ne kemi paralajmëru me muaj të tërë për bllokadat që po i bëhen kryeqytetit prej Ministrisë të Financave në mënyrë të jashtëligjshme, Pra, vazhdon që mjetet tona vetanake të jenë të bllokuara nga Ministria e Financave në mënyrë të jashtëligjshme. Pra atë çka ne e kemi me ligj, e meritojmë me ligj, janë të hyrat tona vetanake, diku rreth 35 milion, me të cilat ne normal që do t'i kryejmë të gjitha në momentin kur ato transferohen në kontot e kryeqytetit, atëherë edhe kjo ky problem do të zgjidhej menjëherë, Po ja që dje ishim edhe me protestuesit aty përpara Ministrisë të Financave, përpara Qeverisë të Kosovës, ku unë kërkova një takim urgjent me ministrin në detyrë, me kryeministrin, po ata refuzuan të takohen. Jam edhe sot i gatshëm të takohemi menjëherë aty në kryeministri, në ministri, apo në komunë, apo kudo që ata dëshirojnë të takohen, edhe ta zhbllokojmë këtë proces, sepse po them, është një çështje që nuk është problem, po bëhet problem pa.